Me rëndësi ai qysh e ka atje në varr. Lodhnu për qato, andaj bëni dua, e bëni istigfar, e kërkoni falje te Allahu për babën e juv, ju evlat që ka lon përmas, e jepni sadak, për shpirtina, se kom pa andërr, pa mërzit, na s'mërzit, në lebe këto, se mos u bë egoist. Këto të çojnë drejt një egoizmi. Që ku gjemane për kajën që ka dek baba? E, birë. Ty ma shumë dhimet vetja se baba që ka dek. Këtë që ty bje në mënyrë indirekte. Ma shumë dhimet vetja se baba. Lutu more për babën, more. Lutu more se nuk e din ti qysh e ka atje ai, more. Angazhoje këtë energjinë tane. Me i drejtu të madh të madh te Allahu, Zoti jem shëro babën tem. Ja Allah të fut gjynahe që ai ka ba, që ja dim e që s'ja dim. Falja ja Rabbi. E jep sadak për babe, lutesh namaze, lutesh mas sabahit e natën e ditën e tjera e tjera. Allah na mëshiroftë o Zoti.